pak nga jeta e saj, po të jemi fëmirure, edhe arsyeja sepse ajo ka zgjedhur pikrisht të studiojë për juridikun. Albertina, mirë se erdha. Mirë se gjitha dhurata, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi me pasur në studio, e po e nisim me ty fillimisht me Albertinën e vogël. A ka qenë gjithmonë Albertina me këto dëshira për të studiuar drejtësi? Po, realisht gjithmonë si e vogël ëndrej me ka qenë të bëhem juriste, ndonëse shoqëria ime si e vogël kam pas ato dilema të veta se çka do të studiojnë apo se çka do të bëhen në të ardhmen. Unë kam pas atë korizën time dhe kam pas idejtë mija të qarta. Gjithmonë, ndëroja vetën si juriste duke punuar në ndonjë zyre në administrat apo në diçka të tillë. Pastaj gjithë shka filloj si e vogël, aty përfundova shkollën fillore dhe të mesme në qytetin prej nga dhe vi në Klin me nota shëmbullore. Pastaj vijova studimet universitare pranë në fakultetit juridik Universiteti Publik Haxhi Zeka në Pej, ku pas 4 viteve në kohë rekord mora titullin bachelor e drejtësisë dhe më njëherë pas përfundimit të studimeve në nivelin bachelor, vendosa të vijoj edhe studimet post-diplomatike në nivelin master, gjithmonë pranë fakultetit juridik, duke marrë për specializim të drejtë ndërkombëtare evropiane dhe biznesore. Ka qenë mjaft e vështirë përfundimi i nivelit master, për shkak se e kam përfunduar në një kohë jo të zakonshme, ka qenë kohë pandemie, por arrita ta përfundoj me sukses, duke mbrojtur temën e diplomës në atë kohë online, për shkak të kurteve të jashtëzakonshme të pandemisë, por e mbrojta me notën 10, e kujtoj atë kohë ka qenë, do të thotë për temë diplome, kam pas harmonizimin e legjislacionit të Bashkimit Evropian në Kosovë. Po, e përmendë pak më herët që shoqëria dhe rrethi, gjithsesi, nga gjitha i presion që ke pasur, ti prapë se prapë ke qenë vendosur, a? Ke qenë po, gjithoherë kam qenë vendosur në bindjet dhe kam qenë e qartë në idetë mia. Gjithmonë kam dashur të bëhem juriste dhe sot... Nga kush je inspiru për të kuptu më shumë ndoshta? Ndonë se jam rritur në një familje ekonomistësh, gjyshin tim të ndjere kam pasur ekonomist, gjithashtu edhe babin, por inspirimi ka fillu qysh nga shkolla, do të thotë që ja shumë pa drejtësi, ishe ja shumë elementet e tira të cilat më pënganin dhe thëja se jo, këto do të ndryshojnë, kjo do jemu në të ardhmen edhe kështu filloj gjithçka. Shumë mirë, dhe ti ke vendos që me e që deri në fund, po themi rrugtimin tënd. Pastaj, pas përfundimit të nivelit master, ndonë se u përmbusha në pjesën intelektuale dhe akademike, ndja nevojën që të përmbushesh edhe në pjesën praktike dhe atë profesionale. Atë ku kujtoj se u regjistrova pranë Odës Avokatëve për të përfunduar pjesën praktike, specifikisht tek përfundova tek avokati i njohur Gjafer Maloku në Klin prej nga dhe vi. Është ish gjyqtar në Gjykatën Supreme dhe ish kryetari i gjykatës themelore në Klin, një jurist i jashtëzakonshëm dhe profesionist i pashoq, e për të cilin e falenderoj shumë se kam mësuar shumë nga ai. Mora fillimisht edukatën ndaj së drejtës dhe pastaj shumë veti tjera të cilat më nevojitëshin për profesion. Pas përfundimit të praktikës në atë kohë, vijova disa projekte të tjera të ndryshme, të cilat vinin nga ministritë e ndryshme dhe projekte nga Qeveria Republikës Kosovës, por pas përfundimit të këtyre projekteve, vazhdoja të kem atë bindjen time se dua të kem diçka time, dua të bëj atë që gjithmonë e kisha në idenë time qyshe vogël dhe doja të realizoj atë që gjithmonë e kisha në mendje dhe bindje. Pas ta erdi kua që me shumë vetbesim, me përkrajen e pakusht dhe mbështetjen e pakusht të familjes dhe me evitimin e të gjitha frikrave nga dështimi, sepse një gratë, sidomos kur, apo femrat, sidomos kur dëshirojmë të bëjmë diçka, e kemi atë friken se mos po dështojmë. Une u mundova dhe evitova atë dhe me përkrajen dhe mbështetje hapa zyrën time ligjore në Klin, prej nga dhe vi, dhe pas si që u prit mire dhe nga bashkëvendasit edhe nga shoqëria dhe rrethi, ma ndej me një hulumtim të vogël të tregut pas që vendi dhe rrethik ja kishte nevojën edhe një agjencioni për patundshmëri. Më pastaj, atë agjencion e regjistrova si veprimtari dytësore apo sekundare, siç quhet në terminologjinë biznesore, dhe sot asaj dite vazhdoj të veproj me këto dy veprimtari. Por ajo që më bën më shumë të ndihem e lumtur dhe krenare është se ndonëse e re dhe kam filluar e re në këtë lamia apo profesion,
jam i lumtur që po më ecën me ritëm të zhvillimit dhe paga shumë dje me përlecuar dhe e realizuar sa i përket të pjesës e karirës dhe asoj profesionale. Dhe kjo e qenurit të re, tani vjen pak edhe mini dos parajykimesh nga populli jonë, që dim të jemi goxha parajykues në këtë aspekt. Si e ke gjetë vetën në këtë situatë? Paragjykimi në shoqërinë tonë është një ndër sfidat kryesore që femrat dhe grat e kanë. Përveç paragjykimit, sfidat të tjera kemi të ndryshme, do thotë paragjykimi ndikon shumë në uljen e vetbesimit, pastaj në uljen e elementeve të tjera, si për shembull përveç vetbesimit edhe uljen e vetive të tjera drejt karrierës apo suksesit për nga ana profesionale. Por them se grat janë shumë të forta. Historia na ka mësuar se në vendin tonë kemi pasur grat të jashtëzakonshme që kanë kryer punë shumë të mira dhe shumë profesionale. Ato kanë qenë modeli më i mirë dhe vazhdojnë të jenë, sepse nuk është e lehtë që njëkohësisht të jesh shumë profesioniste, njëkohësisht të jesh edhe një nën dhe grua shumë e përkushtuar për punën dhe familjen gjithashtu. Shumë e vërtet. Për ty, vështirësia më e madhe deri tani te kjo pjesë cila ka qenë. Përfshi këtu edhe studimet, edhe pjesën e studimeve, sepse edhe ajo ndikon në zhvillimin tënd, qoftë personal, po qoftë edhe këtë profesional. Fatmirësisht, sfida financiare nuk kam pas, përveç se kam pas sfida të ndryshme si për shembull koha, sepse unë në të njëjtën kohë arrija të punoja dhe të studioja. Gjithashtu nuk arrija ndoshta të gjeja kohën në dur për të lexuar apo disa ushtrime që kemi pasur në pjesën e praktikës nuk kam arritur ti nxej apo ti përkushtohem aq shumë maksimalisht, por që me një pun apo me një lexim pastaj kam arritur ti përmbush edhe ato. Dhe një sfidë tjetër që të cilën e pas ke kaluar me sukses është edhe ajo e të qenurit në master gjatë kohës së pandemisë, një sfidë që e kanë përballu gjithë secili po themi ndoshta në mënyrën e tij. Në këtë rast ti ke qenë në një pjesë ku ndoshta është dashur të kesh më shumë kontakt fizik, po themi edhe me profesor, me mentor e kështu me radhë. Gjithçka për ty ka qenë në formë. Gjithçka ka qenë përmes platformës elektronike, gjithçka është zhvilluar përmes platformës online. Kjo ka qenë mjaft sfiduese për shkak se të gjithë profesorët të kisha nga Shqipëria, mentorin e kisha nga Shqipëria. Atku e kujtoj se ka pas edhe një rast vdekje, humbi shumë persona të afërt për shkak të Covidit në atë kohë, si dhe shumë persona familjar e që nuk kishte mundësinë të më përkushtojë ndoshta mua si studente aq shumë sa nevojitej. E mbaj mend që kontaktoja shumë herë. Pastaj kontaktoja edhe me dekanatin, sepse ishte fundi vitit dhe unë me shumë padurim doja të diplomoja dhe të përfundoja studimet që mos më figuronte pastaj një vit më vonë se kam diplomuar. Disa herë në bisedë përmende vendin nga unë vi, vendin nga unë vi, vendin nga unë vi. Më fol tash pak për vendin nga ti vjen, sepse po më duket që e pas keni dashuri shumë të madhe për... Po, pa tjetër, Klina, i thojmë Klina Dugagjinit, vendi nga unë vi, atu Rita dhe Olinda, me njerës shumë fisnik, njerës shumë bujar, me pasuri shumë të mdha ujore dhe bukuri shumë të mdha natyrore. Disa prej karakterisikave që bësë shumë të e karakterizojnë. Dhe ti ke vendosë që ta zhvillosh veprimtarin të ndë? Po, aktualisht e vjoj, do të thot, veprimtarin në Klin, aty ku aktualisht vepraj dhe jetoj. Unë të rinë dhe tri asë gjithin komplet një qytet tjetër, ndoshta për shkak të eksperiencave, ndoshta për shkak të mundësive të tjera që japën. Së shpejti edhe unë planifikoj të zhvendosëm. Të zgjerohesh, atë zhvendosës, okej. Po, për shkak të arsyeve familjare. Po mirë, deri tani, si e gjendë në kuptimin e klientelës dhe shumë... Shumë mirë, ndonëse më kanë ndihmuar shumë edhe pjeca që edhe më herët e ceka se kam bashkëpunuar dhe kam punuar me avokat në qytetin tim. Ju kam qasë, më kanë ndihmuar, nuk kam pas asë një loj problemi deri më tani. Tani, po ndalim edhe po flasim pak për gratë, me qenë se unë e thashe dhe që në fillim, të hana po flasim për gratë, me gratë për gratë dhe pse jo të mos mundohemi që të ndihmojnë njëna tjetërës me sa do pak informacione që kemi. Në kuptimin e njohjes së ligjit, si përballen gratë në këtë rast, a janë ato të vedishme për të drejtat e tyne, ti sa ke pas mundësi të ndihmosh grave në përgjithësi?
Më qenë se ky emision me gjithse po ata plan dhe në hyrje të përgëzoj për këtë emision për rubrikën dhe tematikën, sepse rëndom emisionet e tila që i përkushtohen mësë shumë të i promovimit të grave dhe sukseseve të tyre. Jam mësuar të shoh vetëm në ditën ndërkombëtare të gruas, pra me 8 mars, sepse sepse mediat e tjera nuk po japin me aq sa kam parë rëndësinë e duhur promovimit të sukseseve të grave, por nëse ndalemi në kohët më të vjetra, nëse shohim, nëse bëjmë një analizë apo krasim, shohim se grave ju kanë cënuar shumë të drejta, ju janë mohuar shumë të drejta, duke përfshirë të drejtat elementare, siç është të drejta e punësimit, të drejta e zgjedhjes së profesionit të lirë, të drejta këto të cilat janë të garantuara edhe me konventa ndërkombëtare për liritë dhe të drejta themelore të njeriut, pastaj tashmë janë të garantuara edhe me Kushtetutën e Republikës së Kosovës, por që sot fatmirësisht gratë gëzojnë e përfaqësojnë pozita shumë të rëndësishme në vend, janë lidere, përfaqësojnë pozita të rëndësishme dhe që janë shumë të zonjat në të gjitha profesionet. Kemi edhe shefën e shtetit, presidentën, femër, pastaj kemi juriste, gjyqtore, prokurore shumë të zonja, ekonomiste, biznesmene shumë të suksesshme. Por ajo që unë thellë mendoj është se gratë arrin majat e suksesit të tyre atëherë kur ato nuk pengohen. Kur nuk pengohen t'i zgjerojnë kapacitetet të tyre, kur nuk pengohen t'i shfrytëzojnë të gjitha potencialet të tyre në fushat që ato ju përkasin, apo në fushat që ato e ndjejnë vetën që janë kompetente apo që kanë zgjedhur, sepse nëse një grua pengohet në çfarë do lloj fushë që ajo ka zgjedhur, atëherë ajo nuk do të jetë suksesshme. Ajo nuk do të arritë të përmbush të gjitha detyrat dhe punën të cilën e ka zgjedhur ta kryejë me sukses. Në kuptimin e njohjes së ligjit tani, sepse po ka shumë raste, qoftë nga problemet familjare, qoftë për zgjedhur çfarë do situate, kur të vje në pytje drejtësia, kur të vje në pytje ligji, sa janë të informuar apo themi për të drejtat e tyre? Gratë tashmë ekzistojnë edhe shumë organizatat të cilat të mbrojnë të drejtat dhe lirit të grave, pastaj organizatat të ndryshme të cilat funksionojnë në favor të grave, mirë po nuk janë mirë të informuara sa duhet, sa i përket të drejtave të tyre, sa i përket të drejtës që e gëzojnë dhe pjesës tjetër. Unë me atë sa kam parë, me atë sa kam më ka rastis, si pas rasteve të ndryshme, kam parë që gratë nuk janë mirë të informuara sa përket të drejtave të tyre në rastet të ndryshme që mund t'i përfaqësoj. Ke pas në i rast, ti personalisht që ka rastis, po themi që të ndimosh një grua në këtë rast? Jo, për kam asistuar të ndimoj, kam asistuar të ndimoj në problemet të ndryshme, ka pas dhunë familje, saj përket shkurruzimeve dhe problemet të ndryshme që cilat janë shumë aktuale në shoqëri. Si pas te, cili ligj apo cila politika duhet të ndruhen në këtë rast për të përmisuar? Mendoj se një ndër ligjet kryesore, kam cek edhe disa herë në mediat të tjera, është ligji për familje. Ndryshimi i ligjit për familje, ndryshimi i ligjit për dhunën, sidomos në familje dhe ndaj grave, duhet të jetë një ndër ligjet që do të thotë kuvendi duhet të trajtoj me prioritet të bëjë disa ndryshimet të caktuara. Dhe ti e ai personi që ke dashur gjithmonë të bësh ndryshime, që nga fëmijëria ashtu e përmende edhe më herët. Po. Si mendon që do të bësh ti kontributin tënd kundrejt ndryshimeve që ti? Me disa rekomandime, mendon një iniciativë të ndryshme duke filluar me iniciativa nga vendi ynë, me disa anketa, me pyetësor të ndryshëm, e të cilat do të shërbenin ndoshta sa do pak në ndryshim. Ndryshimi fillon nga vetja, e thojmë të gjithë, por mendoj se do të ishte e duhura kjo. Tani si jeshe ti veten në një tarë metafor, të mendojnë që do t'i futesh edhe politikë bërës në këtë rast për të ndryshuar, sepse aty është ndikimi më i madh? Kam pas ofertë, apo nuk e sho veten në politikë. Aktualisht po merrem me drejtësi, me profesionin që gjithmonë e kam ndru, me profesionin që gjithmonë e kam parë veten si e vogël, veten edhe në tarë më afër të shoh si juriste, duke i shërbyer drejtësisë dhe vendit gjithmonë. Po, në fushën e preferuar, apo po të mirë cilën kategori që ty e pëlqen, që e bënë me qef? Po, drejtësia gjithmonë. Drejtësia, tani si ndohet kjo? Në civile, penale, disa degë, kushtetuese, administrative. I cilën e preferuar? Më është shumë të civile. Është civile ajo që më fërë. Dhe tani këtu ka
Ndonë se s'kam specializuar në ndërkombëtare, për civilia tashtë më që po. Flerë më shumë, po, më flerë më shumë. Po, mi shumë. A ka ndë i këshil që ti do doje të japesh në këtë rast grave, të cilat po thimi po përbalën, këshila juridike po flasim? Po, pa tjetër. Disa prej këshilave të mija, e cika edhe ma herët thash që grat po përbalën në sfida të shumë të asaj përket të zgjedhës edhe së profesionit të tyre dhe punës së lirë që ato po zgjedhin ta shohin. Disa prej sfidave të tyre janë mungesa vetbesimit, mos përkraja nga familia, por unë them se ato gra nuk duhet të lëndohen ose të humbin vetbesimin e tyre nga mos përkraja. Ato duhet të jenë të pathyeshme dhe më të fuqishme krahas këtyre jo krahas jo për krajes. Një rekomandim e kam për të gjitha ato femra apo ato gra që uraj të inkurajohen nga ky rekomandim, për të gjitha femrat apo grat të cilat e mendojnë veten si profesioniste apo mendojnë të bëjnë një karrierë në jetën e tyre apo në një të ardhme të afërt, qoftë duke filluar nga një vajzë në familje apo qoftë të gjitha vajzat dhe gratë që janë edhe në nivele institucionale, në shkolla, në universitete apo në të gjitha bashkësit religioze, ato duhet të vazhdojnë të ndjekin të drejtën e tyre, të ndjekin vlerat e tyre personale dhe profesionale, të besojnë në pritshmëritë e tyre, në aspiratat, sepse besoj se vetëm në këtë mënyrë ato mund të arrin të fuqizojnë edhe më tej rolin e gruas në shoqëri dhe jo vetëm. Është shumë e vërtet. Mitet tani, flasim pak për mitet që ekzistojnë, apo besimet që i kanë rrethi masa popullata në përgjithësi për ligjin. Mitet, unë realisht nuk është që ju besoj shumë, as nuk ju kushtoj ndonjë vëmendjes të posaçme, por i kuptoj edhe ato që i besojnë, nuk kam ndonjë koment shtesë. Mirë shumë. Qa me ndoni që duhet bërë, sa duhet bërë ma shumë, po themi, për mbrojtjen e grave? Si duhet? Shumë. Unë e cika dhe ma herët, thash që në televizionë nuk jam mësuar rëndom të shoh emisionet që ju përkushtohen grave për promovimit të tyre dhe sukseseve të tyre në përgjithsi. Mendoj që duhet jepet edhe hapësirë mediale, do thot edhe në media tjera, dhe të përkushtohen më shumë në të drejtat të tyre, në mbrojtjen e grave, në barazin gjinore dhe në të gjitha aspektet ku ato kanë nevojë të përforcohen dhe kanë nevojë të mbrohen. Tani nga 1-10 sa ju propozon, po themi, ju referon të gjitha femrave tjera që të ndjekin rrugtimin tënd? 10. 10. Ka shumë e don. E dua shumë, por me gjitha ato sfida prap e kisha ndjek edhe njëherë nga fillimi, edhe nëse ish përsërit rruga dhe nëse më kishin pyetur që nga fillimi edhe njëherë e kishte zgjedhur prapë të njëjtin rrugë, them po, gjithmonë, çdo herë. Dhe a ke ndonjë rast ti personalisht, sa të ka ndihmu ty të qenurit tani pikrisht juriste? Po, shumë rast duke filluar nga familja, rastet ndryshme, shoqë që diskutohen në familje, në rreth, në shoqëri, shoqë që gjithmonë kur ka ndonjë problem që përballen me ligjin, përballen me të drejtën, atëherë gjithmonë komunikojnë, thonë Albertina, a është më mirë kështu apo kështu, si po ja bëjmë se ti po e njeh më mirë ligjin, edhe ashtu i shoh përparësi duke filluar prej shoqërisë, prej familjes së më radh. Po kështu telefoni të kërset shpesh, pikrisht për të marrë ndoshta ndihmën këtë rast nga familjarë dhe vetëm? Pa tjetër, ndihma dhe këshilla gjithmonë. Me pagesë apo pa pagesë? Varet. Faleminderit shumë, Albertina. Për fund, do doja një mesazh nga ana jote, në këtë rast për ju drejtohemi grave. Një mesazh të vazhdojnë të ndjekin ëndrat e tyre, të ndjekin të gjitha pritshmëritë e tyre, të ndjekin të gjitha dëshirat që kanë si e vogël dhe të realizojnë ato, pavarësisht se nevojitet mund sakrificë, të realizojnë dhe të bëhen model i shumë femrave dhe grave të reja. Shumë faleminderit edhe njëherë, ishte shumë kënaqësi që të pata, po besoj se edhe publiku e ka pëlqyer bisedën tonë. Faleminderit shumë gjithashtu. Ishte kënaqësi edhe për mua. Shikues të mi të dashur, Daniela Dali këtu na